Ligji për amnisti edhe nesër nuk do të jetë para deputetëve. Draft teksti është gati, por duhet ta shqyrtojnë dhe miratojnë organet partijake dhe ekspertët juridik. Grupi për pajtim tani për tani nuk ka informacion se kur do të publikohet i gjithë teksti i ligjit. Partia Liberal Demokrate thot se akoma nuk e kanë shqyrtuar tekstin, por thonë se nuk do të mbështesin amnisti të till, pasi pushteti përzihet në punë të gjyqësorit. Mendojmë se njerë gjykata duhet të sillë vendim, të shohim se kush është fajtor e kush jo, e më pas politikanët të mendojnë se është e nevojshme që dikë të amnistojnë nga presidenti apo nga parlamenti. Në përgjithësi është keq kur kuvendi apo pushteti ekzekutiv përzihet në punët e gjyqësorit. Euroambasadori Samuel Zhbogar u pyet por nuk foli për këtë. Ai tha se për këtë ligj do të prononcohet pasi zgjidhja ligjore të jetë zyrtare. The amnesty law is not... Ligji për amnisti akoma nuk është zyrtar. Tani për tani nuk mund të them diçka zyrtare për këtë. Për amnistin ka folur edhe ambasadori francez Timonier. Ai thotë se ky proces duhet të bazohet në negociata të sinqerta mes partive politike dhe të sillë stabilitet në vend. Il y a aussi des aspects d'équilibre. E gjithë kjo mund të arrihet pa negociata të sinqerta mes partive të mëdha politike, por edhe duhet të kenë qëllimin e njëjtë. Dhe ajo të mos bëhet amnisti reciproke mes mafiozve, por të jetë përmbushje interesit të përgjithshëm. Zgjidhja mund të gjendet vetëm mes negociatave të qera, sepse amnistia mund të ketë edhe faza të njëpasnjëshme dhe qëllimi i amnistisë duhet të jetë pajtimi i llojit të vetë që është mjaft kompleks dhe duhet të sjellë koegzistencë që do të shkojë në drejtim të qëllimit thelbësor në vend. Cili është ai qëllim? Integrim evropian dhe integrim në NATO. Si pas informacioneve të televizionit 21 nga rreth 70 të përfshirë në ngjarjet e dhunshme, së paku 17 persona nuk do të falen, mes të cilëve ish drejtori i BSP-s Mit Koçafkov dhe i shefi i DSK-s Vladimir Atanasovski, të cilin dëshmitarët në seancën për të njëjtën e përgjakshme e përmendën si organizator të sulmit dhe ngjarjeve të 27 prillit. 33 persona akuzohen për dhunën në shtëpinë ligjvënëse, prej të cilëve 28 për cenim terrorist të rendit kushtetues dhe sigurisë. Pasi që ligji të miratohet, secili akuzuar do të ketë afat prej 5 ditëve për që të parashtrojë kërkesë për amnisti deri te gjykata, të cilët do ta vlerësojnë fajin e tyre për t'u sjellë më pas vendimin.